fakt jam shmangur gjithmonë debateve personale, po nuk ka se si librarishtja jote të folurës mos ketë jo vetëm asgjë me librin, por mos ketë asgjë me të vërtetën dhe integritetin që duhet përfaqësoj fakt një deputete e parlamentit. Ju lutem mos ndërhyni kur është duke falur. Të lutem zoti Blushin, nuk keni absolutisht nuk mund të ndërhyni kur flet një deputet. Edhe asnjë nga ai. Të të vi turp, zotri, të të vi turp. Por gjithçka çfarë nxjerr nga goja dhe gjithçka se çfarë bën. Ti je një mediokër ekzemplar, një dembel ekzemplar dhe një ignorant ekzemplar që shkruan libra. Dakor, dhe do të marrësh më qafë me ignorancën tënde 33-a, por sigurisht janë shumë më të qartë për të vënë kufirin tek thana. Edhe nuk panikon askënd zotri ti, sepse s'ke bër asgjë. Përveç se ke anatemuar dhe ke thurur lavde vetes tënde, asgjë s'ke bër. Të njohin mirë, edhe unë të njoh mirë, shumë mirë madje të njoh. Të njoh shumë mirë, edhe për çmimin tënd, për këdo që flet, edhe për këdo që ke pasur pranë. Dakor, se të kam pasur afër në mbledhjet e kryesisë kudo tjetër, se si për çmon, e si në veriti, mendja jote e ndritur. Por, për zonjën që foli, e kam parë edhe atë se si është shkërmoqur figura, për mes gënjeshtrave, edhe në kohën që u bë dhe shoqja jote e ngushtë, nëse do ta dish. Shko pyet zonjë, sa janë rritur tarifat? Shko pyet tek universitetet dhe të thonë se sa janë rritur tarifat. Asnjë tarif nuk është rritur nga viti 2014, asnjë tarif, gënjeshtër e madhe. Shko pyet zonjë, mësuesi se si e mëronë. Janë 3.000 mësues që mund të dëshmojnë se si e mëronë. Shko pyet zonjë në Universitetin e Shkodrës, se si është cilësia e pranimeve si vjetë në universitet. Edhe në lëndët, edhe në profilet e mësuesisë, shko pyet, po ti nuk do të dëgjosh, sepse nuk do të thuash vërtetën, se po të dëgjosh dhe të komunikosh, pa dyshim, merë mjaftueshmërisht gjithë mesazhin e reformës në arsim. Dhe me qënë se ju pëlqen të lexoni libra, por nuk dini se si i lexoni dhe se si i transmetoni, shikoni edhe raportin e fundit të UNDP-s, një ditë më parë është publikuar, Shqipëria 21 vënde më lartë se 3 vite më parë. Raporti i fundit mbi indeksin e zhvillimit njerëzor, këtë vit ka hedhur një vështrim më të gjërë mbi zhvillimin duke shqyrtuar edhe arsimin. Si dhe të ardhurat, Shqipëria renditet e 75-a në grupin e vëndit me indeks të lartë zhvillimit njerëzor, 21 vënde më lartë se sa në 2013-ën, duke paraqitur një përparim të dukshëm në indikatorët e barazisë gjinore arsimimit e tjerë. Faleminderit. Po, zoti Ametaj. Ministri Ametaj, do flasësh apo jo? Okay. Do gjëra po ignoranca ta e përsosh. Në këtë parlament, edhe në këtë vend ta din njerëzit ka pas, nuk e di, qindra ministra, qindra. Një prej cilëve e ti zonjë. Askush. Do marrën mend për shumë gjëra ministrat në këtë vend. Askush nuk do mbahet mend që ka pas një bodyguard që e çonte për të marrë 3000 euro për një vend pune. Kjo jeti zonj. 3000 euro për një vend pune, u arrestua bodyguardi jot. Ku ti janë ndodhur kjo? E të vitur ty që e mban këtë ministre. Të të vitur ty që e mban ministre këtë. Bodyguardi jot zonj është arrestuar se e çoje të merret 3000 euro për një vend pune. Ti mund të jesh ministri i arsimit të vend, ti që ngjaje certifikata, ti je shkatruar se arsimit. Jo sepse ti skupton. Jo sepse ky që të ka vënë ty skupton, e di pse? Sepse je ignorante totalisht. Edhe shfatkeqësi për gjithë studentët e Shqipërisë, se si mund të kenë ty ministri i arsimit, i njerëj që çon bodyguardin, edhe ndan lek me bodyguardin. Kjo je ti. Edhe herë tjetër kur çohesh tu, e të flasësh me atë zonjën e nderuar, mati fjalët zonjë, sepse do po them do merren vetëm me ty. Do merren vetëm me ty sepse ignoranca jote tani, është padurueshme. Zoti Blushi, Ky është një kërcënim që nuk mund bë... Pa, tashi.
Për ata që e ndjekin seancën nga televizori, se ne të gjithë dëgjuam ulërimin nga fundi i sallës, që ishte një ulërim prej karrocerit dhëur në drejtim të ministrës arsimit. Një ulërim e turpshme. Për dikë që i thot vetes liber. Ndërkohë që Zoti Blushi respektoj etikën, mos më detyro të respektoj rregulloren, nuk mund të flitet me këtë gjë. Lëre se etika dhe ai s'kan lidhje me njëra tjetrën. Dhe vjen këtu edhe akuzon si Saliu. Përsërit të njëjtën akuzë Saliut. I bën jehon qytetarit digital Saliut. Ndërkohë që me që foli për ministra, për çfarë do mbahen mend, e vërteta është që një mësuese gjimnazi dhe një drejtore gjimnazi është në historinë e këtyre 25 vjetëve ministri i arsimit që tregoi se po reforma në arsim mund të bëhet dhe e bëri reformën. Ndërkohë që zotria, e dini për çfarë do mbahet mend ministri i arsimit, që shkurtoi bankat, që u bë Barsalet, arsyet i di vet. Dhe patjetër që nuk çuditen fare nga gojshturja KPD-are këtu, edhe nga kërcënimet KPD-are me një fjalor vulgar që nuk do të di çka ka përpara, ka gra, ka burra, ka shoka, ka shoqe, ka të njohur apo të panjohur. Dhe ta thash, sot mos fol më, mblidhe veten se u çorodite nga disa të vërteta shumë të thjeshta që s'kan asgjë personale, po kanë vetëm një informim për ata që s'njohin për marrëdhëniet e tua me politikën, me Partinë Socialiste dhe me punën. Vetëm kaq, asgjë personale. Fare. Por sali e më sali, zi e më zi e bën për vete. Se për ne se është një, se janë dy, apo se janë 222 sali, nuk ka problem. Dhe në vendin tënd do vija këtu, do i kërkoja falje për thyrjen që i bëre si karrocer i dhëur. Do i kërkoja falje për thyrjen që i bëre, se për sa i përket shpifjes, aty ke kohë që e futur në atulli, edhe nuk del dot më nga julli. Këtu në këtë foltore s'të kam dhënë kur përgjigje, s'të kam dhënë kur përgjigje, s'ti nuk meriton përgjigje. Vetëm ke shpifur. Ke akuzuar që të gjithë për çfarë thot ty mendja dhe për çfarë dëgjon nga qytetari digital i Saliut. I ke bërë të gjithë këtu sikur janë njerëz të 1001 zeza. Ndërkohë që këtu në këtë sallë sot ka vetëm një zezë që është cmira jote. Cmira jote që të verbon shikimin edhe që ta zgjidh gjuhën. Edhe vjen edhe na tregon politikanin e ri që do të dërmoj partitë e vjetra. Je një mbeturinë e KPD-s. Asgjë më shumë se kaq. Kur vjen dhe flet tu, pa fakte, pa shifra, pa të vërteta. Gjinjeshtra, gjinjeshtra, gjinjeshtra. I trajton të vërtetat sikur janë romane. Vërtetat nuk janë romane, faktet nuk janë romane, shifrat nuk janë romane, dhe mbi të gjitha marrëdhënia etike me njerëzit nuk është si roman. Ke bërë personazhin e vetvetes
edhe vjen këtu për t'ja shqitur njerëzve si shpëtimtarin. Turp të t'vi për ato që folja nga fundi sallës për linditën. Turp të t'vi. Qetësoni, me qetësoni, çka keni që për disni? Ullu, bujarë se e kanë kërkuar tjerë më përpara fjallën. Dakor, doni të bëni, jam këtu zotri, unë nuk iki asë gjëkundi. Edhe kur ju mos jeni, e tjene për punë të tuaja, e ja uroj, shpëtoni nga kjo torturë, se jeni duke torturuar të nga kjo. Po të torturon të gjithve ju, një i marë, ju torturon të gjithve. Unë prap, këtu do jem. Unë prap do flasë, prap do shkruaj, prap do them sa keni vjedhur, prap do them kush vjedh, prap do them kush është ignorant të vënd, se të kush i vetëmi kuti imi. Kam 27 vjetë, kam qënë student. E nuk po marrë këto 25 vjetë se qa qëndërime shkam bajtë, ndajtë vërtetës. A ka kë që vjen këtu? Edhe bëni gjysh publik këtu. Për mua, a ka i ditë vetën që kam bajtë vërtetën? Asnjë falje ignorancës nuk i rëkoj. Ignorancës, njeriu që po torturon 100.000 student, duke lënë gati 10% tyre jashtë universiteteve, duhet vitë kërkoj falje këtu. Bashkë me ty, 10% studentëve janë sot rrugëve. Ju themi rast, isha pardje në Lushnjë. Ta dëgjojnë gjithë njerëzit këto. Takova një zonjë. Dëgjoj këtë zonjë. Takova një zonjë. Ishte smur me leucemi. Kishte pas një djalë maturant. 18 vjeç, i cili kur e mamaja u smur me leucemi, ishte ekselent. Ishte nxënësi më i mirë shkollës në Lushnjë. Shkoni verifikojeni. Çfarë i ndodhi? Për shkak se ajo nuk kishte mundësi të kurohej dhe të paguante kurneve të smundjes së rënd që kishte, djali la shkollën. Sepse joma nuk ishte 500.000 lek, tarif që ka caktuar kjo zonja, që a i të shkonë në universitet. Që ndodhë tu? Që ndodhë? Hajde të prezentojme atë zonjën. A i fëmi ka humbur shkollën. Ta dini, ka humbur shkollën për 500.000 lek vjetra. Dhe 500.000 lek vjetra i vjedhë bodyguard i kësaj. Kjo është Shqipëria që keni ju, edhe unë s'duhet të flasë për këtë. 500.000 lek një fëmi, student ekselence. Shkoni të takoheni në Lushnjë. Humbi shkollën, humbi jetën fakt. A i ka humbur jetën. Pse? Sepse kjo zonja bashkë me bodyguardin e vet i kërkon 3000 euro që të shkojnë në shkollë. Doja u prezantoj, do e sjell në parlamentet e fëmijë bashkë me tyën e vet. Të jëmës nuk i paguani smundjen, sepse ja jepni vilmës parat. Djalit nuk i paguani 500.000 lekë vjetra për të shkuar në shkollë, se do i marrë kjo, do i bëj vëth edhe unaza. Ja pra kjo është Shqipëria e degraduar që keni bërë. Do vazhdoj ta luftoj deri ditën e fundit me çdo kosto. Tani po ju them diçka. Ç'a thoshte Lazgush Paradesi për njerëz si ju? Gjigant, apo shkurta biq, ju përshëndes me marrë. E ka fjallën ministrja Nikola. Pa. Publikisht, deri në fund, vetëm kësaj gënjeshtrit madhe, një mashtrus ordiner. Jo vetëm që s'ke qënë në Lushnjë, po s'ka lidhje fare tarifa 500.000 lek që thua. Me gjitha të, jepe emrin këtu, t'i shkojmë deri në fund vërtetës dhe tregojmë se kush është ignoranti dhe kush është mashtruesi.